Hej, përshëndetje të gjithëve, përshëndetje, unë jam Adisa nga Adisa's Kitchen dhe sot do të gatuajmë së bashku një gjell vere që mami im na e bën të shpesh, është gjell tradicionale e cila bëhet vetëm me speca, qep, domate dhe ca përbërës të tjerë që do i zbulojmë bashk, avash avash. Në një tigan apo tenxhere, pak të thellë, do të shtojmë pak vaj ulliri. Gjithashtu, nëse jeni të rinj në kanalin tim, dua t'ju kujtoj, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles, kështu njoftoheni për çdo recetë të re, postohen shumë receta të reja gjatë gjithë javës. Do të shtojmë 2 shep, unë kam vënë 1 shep të kuqe, 1 shep të bardhë, sepse të dyja bashkë japin shumë shije gjës, por mund të përdorni vetëm njërën nga të dyja, këtë keni, dhe më thënë 2 shep të bardha, po 2 shep të kuqe. Do shtojm pak piper të zi, që li jep shumë shije qepës kur s'kuqet. Do të shtojm pak kryp, sepse unë do e bëj me mish, kjo gjë bëhet edhe pa mish shumë mirë. Unë do e bëj me mish dhe lëngu i mishit ka kryp. Vazhdojmë me kuqin qepën 5-7 minuta, dhe i sa fillon të zbutet, për pa lëngë të dyqet. Tani kam bërë gati speca, tu kam 10-12 speca, mund të përdor një speca të ngjyrave të ndryshme, unë kam përdor vetëm speca të bardhë, mund të përdor një edhe speca pikan, kjo është në dëshirën tuaj. Tani do vazhdojmë të kuqen, dhe i të specat zbuten një dhe marrën pak kuqe. Nuk do të bëjmë gjellën, pa u të kushër speshat të njëra. Prandaj kjo do në marrë pak kohë, varjon nga në vetësia, nuk do të lëmë të digje. Ta një speshat i kemi gati, janë kushër shumë mirë, ka dëshuar atë aromën e vetë të mirë. Shtojmë 2 lukë qaj me spesh të kushë. Shtojmë domatët, tu kam 3 domatë me satare, i kam quruar nga lëkura dhe i kam grirë në sobëza. Tani do i lëmë në zjarë derisa domatët fillojnë të zbuten mirë. Domatët janë zbutur plotësisht dhe tani jemi gati të shtojmë përbërësit e tjerë. Si që thash, unë do e bëj me mish viçi, këtu kam rreth 300 gram mish viçi të cilin e kam zirë më parë dhe e kam darë nga lëngu, por mund të bëmi edhe pa mish tjeshtë vazhdojmë përbërësit e tjerë me rallë pas shtuar mishin. Gjatë kohës që është duke zirë, unë preferoj të shtoj edhe një 3-4 thelë hudhër, sepse mua më pëlqen shumë hudra në këto perimet e verës dhe i shtoj thua se gjithmonë, por për ju mbetet me dëshirë. Do të shtojmë edhe orizin, këtu kam një fëqan kafe më oriz të cilin e kam larë më përpara. E përbim dhe tani do fillojmë të shtojmë ujë apo lëngë mishi. Unë do përdor lëngun e mishit sepse kam zirë mishin thjesht me ujë e kryp që lëngun ta përdorja për gjellën. Do shtoj 200 ml lëngë mishi si fillim dhe do e lë të zihej kështu ngadalë derisa fati gjithë lëngu dhe orizi ka shpërthyer, e gjella është trashur, atëherë, vetëm atëherë kemi gati, por mund të bëni edhe në tenxherë me presion, pasi orizi i përzirë me domate, duke qenë se domatet kanë aciditet, do kohë të zije, unë zakonisht e bëj në tenxherë me presion, thjesht i shtojmë pak më shumë lëngë, por në tenxherë me presion, do kujtesë, pasi nëse i shton pak lëngë në gjitë orizin, nëse i shton shumë
bëhet të lëngshme, prandaj do kujdes, ndërsa në tenxhere normale e lini të sieja javash dhe shtoni gjithmonë nga pak lëng. Në fund gjella duhet të dalë kremoze dhe me shumë pak lëng. Orizi ka zier, por unë dua ta lë edhe pak që të shpërthej kokra. Kështu që në këtë moment po shtoj edhe pak lëngmishi, pak, asnjëherë mos e tepron mështimin e lëngut apo ujit, nëse nuk do e bëni me mish, shtojm pak e trazojm me lëmë në zjarr të ulët të zije javash avash. Tani do e fik nxehtësinë dhe është gati, është bërë kremoze sa duhet, edhe orizi ka zier, por gjithsesi unë kam ruajtur pak lëng dhe nëse thahet shumë kur shtohet, të shtoj nga pak lëng. Kjo pra ishte regjilla jonë për sot. Jam e sigur që do të pëlqeni, kush e gatuan një herë bën gjithmonë dhe mund. Shihemi në video në radhës dhe mos harroni të bëni subscribe e të shtypni butonin e ziles.